Skander Beung griet in de kroei, Flamurin is Cypris. Këtë Flamur, është nëmtori dyt i Cypris. Pikërisht në këtë godinë në qytetin e Vlorës, qëndroi Ismail Qemali me qeverinë e parë pas shpalljes së pavarësisë, që i dha fund pushtimit otoman. Prej vitesh ndërtesa nga ku morën vendimet historike për vendin, është ndruar në Muze të Pavarësisë. Flamuri i kombëtar u ngrit në shtëpinë e Xhemil Bey Vlorës, aty ku ishin mbledhë gjithë delegatët e ardhur nga gjitha trevat shqiptare, në orën 4 gjysmë mbasdite, në cilin ata deklaruan pra dhe shpallën e pavarësisë dhe njëkohësisht ngritjen e flamurit kombëtar, krimin e qeverisë së parë shqiptare. Vlora u zgjodh për arsye se ishte vendi më i përshtatshëm për të realizuar këtë ngjarje të madhe historike, për faktin se kriza ballkanike dhe lufta ballkanike që kishte përfshirë pikërisht në 1912, kishte bërë të mundur që trupat serbe mbrinin deri në portat e Durrësit, ato malazese në Shkodër dhe grekët kishin kapur pjesën jugore të Veriton. Muzeu në të cilin janë ekspozuar materiale e dokumente që përkujtojnë këtë ngjarje historike, si dhe objekte originale të përdorura nga Ismail Qemali dhe kabineti qeveritar, kanë tërhequr vëmendjen e shumë qytetarëve për t'i parë nga afër. 99 vjet më vonë, kjo ditë ka riveshur Vlorës në gjurat festive, ku ashtu si qytetarët e mbledhur për të mbështetur aso kohë qeverinë e pavarësisë, mira shqiptar nga të gjitha trevat kanë rindur sërish sot në Vlorë. Pas parakalimit të flamurit gjigant në rrugët e qytetit e sheshin e pavarësisë, vëmendja është përqendruar edhe tek vari i patriotit Ismail Qemali, ku janë vendosur buqeta e kurora me lule. Ismail Bey Vlora ndroi jetë në Perugia të Italisë në vitin 1919, por u varros në vend lindje në Kanin të Vlorës. Në vitin 1931, drejtuesit e bashkisë së asaj kohe të Vlorës vendosën që t'i rivarrosnin neshtrat e tij në vendin ku prehen edhe sot, në sheshin e Flamurit, pikërisht aty ku ndodhej shtëpia e familjes Vlora dhe ku u ngrit flamuri i pavarësisë në 28 nëntor të vitit 1912.